çfarë ndodh me këtë nën komision? Si fillim, deputetët që do zgjidhen aty nuk do jenë deputet të edukimit të çfarëdoshëm. Duhet të jenë deputet të cilët kanë një farë edukimi dhe kuptojnë një raport i cili ka terma të buxhetit, të llogaridhënies financiare, të llogarive kombëtare. Sepse shohim për shembull deputet të cilët bëhen edhe qesharak ndonjëherë, duke thënë që shikoj se raporti i KLSH-s është shumë i vështirë, këta duhet ta shkurtojnë. Raporti i KLSH-s nuk është deklaratë për shtyp, që ta lexojë çdo lloj politikani. Raporti i KLSH-s ka teknikën e auditimit në bazë. Raporti i KLSH-s do duhet që kuvendi të vinë në nivelin e këtij raporti dhe të paktën një grup i vogël, një përthap e vogël të arrin të kuptojnë thelbin. Ky raport ka sjell vlerësime shumë konstruktive në mënyrën se si qeveritë veprojnë me financat dhe me llogaritë kombëtare. Atëherë çfarë ndodh? Nuk i është dhënë asnjëherë vëmendje e duhur. Bëhet një seancë ose në parlament dhe dëgjohen të gjithë përfaqësuesit e institucioneve të pavarura, 17, 18, 20 në të njëjtën ditë, madje si u lihet koha as për replika, as për diskutime, as për seancë plenare të cilat marrin vëmendjen e duhur. Prodhohen raporte të cilat janë detyrim i kontrollit të lartë të shtetit i dorëzojnë në kuvend dhe kuvendi ka po njësoj detyrim të shqyrtoj. Pra nuk është e thënë që 120 deputet të parlamentit duhet të jenë të instruktuar, të aftë, të edukuar, që të kuptoj një raport i cili ka të bëjmë account, pra ka të bëjmë me... Janë një pjesë. Por ka bërtham gjithmonë dhe partit përpiqen gjithmonë si edhe njërës të cilët. Po mirë, si mund të funksionojnë në këto kushte, me gjithë se kjo është ende në fazën e diskutimeve, ndoshta kur të ngrihet ky nën komision dhe situata në parlament do ke ndryshuar. Tani, por, ne jemi në këtë realitet, në vitin, a mund të funksionojnë? Ne kemi hyrë gati në vitin, po them, gati elektoral, sepse shumë shpejt do më thënë e presim 2025, në cila në një farë mënyrë është vit zgjedhor dhe fillojnë dhe ato zhvillimet zgjedhore. Dhe ky nën komision ka edhe ato problematikën që fillon në vitin e fundit të legjislaturës, nëse do të ngrihet dhe do gjej vullnetin deri në finale. Mund të jetë thjesht një test, pra nuk presim që të ketë rezultate, por ama ideja e një komisioni të tillë është i nevojshëm, po më thoni. Po mirë, deri tani zonja Brahaj, si ka funksionuar? Unë mendoja që do duhet të ngrihet të 6 muaj dhe 6 muajt e tjerë të kemi më shumë, dhe shpresoj të kemi dhe opozit pjesëmarrëse. Kjo është rëndësishme, sepse përderisa i takon opozitës, atëherë çfarë kuptimi ka të ngrihet një nën komision në përbërje? Jo i takon. Në disa kuvende ka pasur një lloj konsensusi dhe domethënë ka një lloj sensi për t'ia lënë opozitës drejtimin e komisionit. Nën komisionet. Ky nën komision, si duhet jetë nga përbërja? Duhet të ketë deputet të cilët kanë aftësi të njohin llogaritë kombëtare dhe public account, pra të jenë të njohur me instrument. Politike? Po, pa tjetër që duhet të ketë përfaqësim nga të dy kahet, pa tjetër, pra nuk duhet jeti një anshëm, ose, por edhe cilësia e atyre të cilët do të jenë pjesë është rëndësishme. Pastaj ky komision duhet të krijojë rrum, duhet të krijojë vend për diskutime, për follow-up, për dëgjesa, pra nëse kemi institucione të cilat janë problematike, ose janë të nënvizuara për shkelje dhe për problematika në auditimet që ka bërë kontrolli i lartë i shtetit, të dëgjohen. Pra bëhet një hearing, bëhet një seancë dëgjimore dhe me këta. Tjetër, ne kemi parasysh që çdo vit miratohet buxheti dhe ndoshta bëhen të njëjtat gabime që janë rekomanduar më herët gjatë kohës që është parë zbatimi i buxhetit të vitit të mëparshëm. Këtu duhet një vlerësim edhe më teknik, pra duhet një punë pak më e kujdesshme, të cilat do të thonë mos kemi si vjet po denoncojmë ose po krijojmë ose po zhvillojmë disa një listë me problematika, por vitin tjetër as e dim fare që i kemi bërë këtë. Pra dhe këta deputetët me memorie të shkurtër, këta deputetët të cilët do të thonë ndoshta nuk arrin dot të bëjnë lidhjen e vitit A me vitin B sepse legjislatura ka 4 vjet, është problem shumë i madh për kuvendin. Pra teorikisht unë e kuptoj që kuvendi nuk është ose parlamenti nuk është në një situatë tipike. Por kjo nuk na jep të drejtën të bëhemi gati paranojak dhe të themi që këto komisione janë për të kontrolluar KLSH-n. Jo, këto komisione janë për kriju partneritete me KLSH-n. Që KLSH-a mos tjetë njësoj si çdo lloj institucioni tjetër, i cili vjen dhe raporton në kuvend, por tjetë një institucion i cili ka skanuar financat publike, llogaritë publike, mënyrën se si është shpenzuar, mënyrën se si është zbatuar procedura në shpërndarjen e parave dhe kontratave, performancën dhe eficiencën e paras publike të zbatuar në institucione dhe të gjitha këto rekomandime të vjenë në një tavolinë pune. Pra të gjitha këto janë ushtrime për një vit të tërë, jo për një seancë dëgjimore. Deri tani që nuk ka patur një nën komision të tillë, si ka funksionuar? Kush e ka bërë këtë kontroll, këtë audit? Atëherë kryetari kryetari i institucionit i KLSH-s, i kontrollit të lartë të shtetit, bën atë raportin vjetor dhe paraqitet në seancë plenare një herë në vit. Po këtu ka të bëjë më shumë edhe me rolin e institucionit ose me mbarvajtjen e institucionit. Nga ana tjetër ka disa raporte që janë të detyrueshme për t'u dorëzuar pranë
kuvendit dhe në një prej tyre që është raporti i monitorimit të zbatimit të buxhetit të vitit para rendës, ky është dhe detyrim të paraqitet dhe të dëgjohet, pra të ketë një dëgjes në Komisionin për Financat dhe Ekonomin. Këto janë bërë në një mënyrë shumë pa program, janë bërë shumë fleksibël dhe ndonjëherë edhe me një prashë rituese të dëgjosh ndonjëherë edhe një deputet që thotë po unë e lexova dhe skuptova asgjë. Këtu nuk është problemi i auditit, i cili duhet të bëjë një dokument teknik që të kuptohet që po, këtu është problemi i institucionit, i cili ose nuk ka përballë auditit, kryetarit ose drejtorit titullarit të institucionit, një deputet i cili është i aftë, jo vetëm ta lexojë një raport auditimi, një raport teknik, por ta kthejë atë raport dhe ne kemi deputet të tillë. Edhe të opozita, bile madje ndoshta ke opozita dhe më shumë se sa ke majoranca, të cilët e përkthejnë në një ligjërat politike, në një ligjërat për qytetarin, për publikun. Nga ana tjetër, ky lloj komisioni mund të thrasë edhe aktorë shoqërisë civile, të cilët punojnë anti-corruption, të cilët bëjnë vlerësim të riskut, të cilët mund të jenë pjesë e grupeve vulnerabël dhe i gjejnë veten e tyre ke pjesët e buxhetimit dhe këta do duhet të jenë pjesëmarrës, pra të dëgjohen. Patjetër që unë mendoj që në një situatë të tillë, edhe paranoja mes palëve është e pranueshme sepse palët vetëm po ka kohë që kuvendi s'ka gjetur një konsensus, ka kohë që konsensusi nuk është gjetur as për të zgjidhur ato që quhen institucionet pavarura, rasti më i turpshëm është avokati i popullit, i cili ka 2 vjet që as nuk kemi një përqasje pozitive nga opozita për të mbajtur fort vetëm një kandidat të cilin ata e mbështesin por dhe i plotëson kriteret, dhe as nuk kemi një përqasje nga opozita apo majoranca për ta zgjidhur. Por këto institucione pavarura nuk janë kaq të parëndësishme saçi i shpërfytyrojmë ndonjëherë ose saçi bëjmë në çasa parlamentare ku dëgjohen me një shpejtësi. Një avokat i popullit ka instrumente të rëndësishme ndërkohë që bën monitorim të drejtave të njerëzit kundrejt institucioneve. Po kështu po mbaron mandati i, nëse zgaboj, i kryetarit të Komisionit kundër diskriminimit. Kemi në përfundim brenda këtij viti edhe të një institucioni tjetër të pavarur mjaft i rëndësishëm.